Selam aleikum shikues të nderuar të Radio Televizionit Iliria. Po takohemi prap me muslimanet në përbot, një emision i cili transmetohet vetëm gjatë muajit të Ramazanit. Sot kam nderin dhe kënaqësinë që ta kem Anita Grguri Zhegrova, një grua e cila jeton dhe punon në Riyadh të Arabisë Saudite. Selam aleikum Anita. Wa aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faleminderit shumë që e ke pranuar ftesën me qenë sot me ne. Faleminderit për juve që keni përzgjedhur me i kalu së bashku me mua këta minuta. Faleminderit ty. Anita, na kemi bisedu paraprakisht edhe unë e di që ju jetoni në Riyadh tash e 4 vite dhe njëkohësisht jeni mësimdhënëse e gjuhës shqipe, për shkak se dhe jeni e kualifikuar në Kosovë për këtë punë. A mundesh me na tregu edhe domethënë për veten sa i përket mësimit edhe sa i përket angazhimeve tua tjera? Po Vlera, unë jetoj në Riyadh tash e 6 vite. Këtu domethënë fillova me kurset e gjuhës shqipe fillimisht, një vit pas jeta në Riyadh, duke pa nevojën që nëpër diasporë ka fëmijë të cilët nuk janë lindë e rritë në Kosovë, edhe duke pa nevojën që ata kanë për mësimin e gjuhës të nënat. Po, si realizon Anita këto mësimet që a i ke? Mësimet realizohen fizikisht me prezencë fizike, po edhe mësime online, domethënë. Shqiptarët e cilët jetojnë në Riyadh dhe që janë shumë në numër, domethënë kanë përzgjedhur që fëmijët e tyre me i mësu fizikisht. Fillimisht fillova me grupin e parë, ishin nënat të cilat janë të martuara me jo arab, edhe normalisht që fëmijët e tyre nuk e kishin gjuhë të parë gjuhën shqipe. Startova në vitin 2020 me këta fëmijë dhe kam kalu shumë mirë, domethënë jam mirënjohës edhe për prindet që kanë qenë shumë bashkëpunuese, edhe normalisht suksesi nuk ka mungu, edhe për mua si mësuese ka qenë shumë e lehtë puna me ata fëmijë. Shumë mirë. Nga ana tjetër, domethënë kam startu edhe me grupet online, dhe nuk janë vetëm grupe që i mësoj vetëm gjuhën shqipe, mirë po i kam edhe grupe të cilat ju mësoj shkronjat e Kur'anit, leximin e Kur'anit, namazin e kështu me radhë, për shkakun se që kur isha në Kosovë, domethënë në medrese në vitin e parë, pa ta fillu kam qenë angazhuar si mësimdhënëse e fëmijëve në xhamin e fshatit ku jam lindë e ri. Kështu që kur erdha në Riyadh e parë se po më mungon ajo pjesë, kështu që startova në të njëjtën kohë. Njërën anë kisha grupe që i mësoja online, siç thash Kur'an, shkronjat e Kur'anit e kështu me radhë, dhe nga ana tjetër grupe të cilat ju mësoj gjuhë shqipe. Po, përvojë shumë e mirë, Anita, realisht edhe shumë për shkak se me mësu fëmijë është ndër punë ma fisnike, për shkak se nxjerr do të thotë gjithmonë janë gjurmët e mësuesit, çfarë do lloj, qofti gjuhës, qofti Kur'anit, lë gjurmë të fëmija. Anita, ka interesim të prindërve shqiptar me ju mësu fëmijëve gjuhën shqipe? Po, për fat të mirë ka shumë interesim. Edhe janë nxënës që vinë nga vende të ndryshme të botës, domethënë vende ku ka shqiptar, kështu që po jam shumë e kënaqur me interesimin që e shprehen prindërit për mësimin e gjuhës shqipe për fëmijët e tyre. Cilat janë vendet që kanë më shumë interesim, qofshin diasporës, qofshin vendeve të ndryshme të botës që kanë interesim për mësimin e fëmijëve të gjuhës shqipe? Mbas përvojës që ti e ke? Po, në bazë përvojës time janë nxënës që vinë nga Evropa, shtetet të Gjermania, Zvitra, pastaj dhe të vendet skandinave, ka nxënës nga Norvegjia, pastaj edhe nga Maqedonia e Veriut, edhe nxënës që jetojnë në Kosovë, domethënë ka nxënës edhe nga Kosova e Shqipëria, kjo që është një larmi. Domethënë brenda një jave udhtojnë nëpër vende të ndryshme ashtu. Kur tha nxënës që jetojnë në Kosovë, po mendon për Kur'an? Po, janë nxënës të Kur'an. Okej, shumë mirë. Cila është ajo që është më sfiduese për ty, Anita, mësimi i gjuhës shqipe për nxënësat apo mësimi i Kur'anit? Ose më e mirë? Mësimi i gjuhës shqipe
për shkak se në esencë ata janë fëmijë që pjesa dërmuese kanë qenë që nuk I kanë ditë shkronjat. Edhe do me thënë, ajo që e ka vështirësu është që fakti se mësimi bëhet fizikisht, po them edhe njëherë, përkrahja prindërve ma ka lehtësu shumë, për shkak se ajo mbështetja që ata e kanë dhënë qoftë në ushtrimin e detyrave që unë ju kam dhënë, qoftë ka pas raste që fëmijët nuk kanë arrit me I artikulu disa prej tingujve që ka shqipja, për shkak se kanë folë një gjuhë tjetër që nuk I ka pas ata tinguj, edhe do me thënë e kanë arrit pastaj. Po, Anita, më falë, Anita, cilat janë, kjo angazhimi jëtë është shumë dimenzional, shumë I bukur edhe shumë I dobishëm, konsideroj shumë, duke e ditë pjesën e gjuhës që e kemi pikë të dobët, për shkak se ne jemi vendi pas luftës edhe gjithmonë kemi pas ato krizat kombëtare, edhe duke e ditë këtë realitet, atëherë një kontribut I yti është shumë I mirë se ardhur edhe I dobishëm për gjithni, pavarësisht nëse kemi nevojë që jetojmë këtu dhe nuk kemi nevojë normalisht për pjesën e gjuhës shqipe, po prapë se prapë e dim sa shumë shqiptar kemi jashtë. Kështu që shpresojmë shumë që keni me vazhdu gjithmonë edhe asnjëherë mos me undal në këtë rrugtimin që ju e keni nisë. Po, në fakt Vlera, edhe unë sa isha në Kosovë, dhe me thënë studimet që I mbarova atje, nuk është se kam vrejt këtë nevojë kaq të madhe. Po pasi erdha këto dhe pash me sytë e mi, do me thënë se si qëndrojnë gjërat, atëherë ishte e parë se është një nevojë, po nga ana ime për mua ishte një fat, sepse ndihem shumë mirë, është një ndjenjë shumë e mirë kur ti arrin edhe e mëso dika. E vërtet. Anita, po kthejmë tash pak te Riadi, vendi ku ti tash funksionon, jeton. Qysh është, çfarë përshtypje ke për Riadin? Përshtypjet për Riadin I kam shumë të mira, domethënë kur erdha në fillim normalisht që është një dallim shumë I madh, sepse me shqipu realisht, komplet Riadi është sa komplet Kosova, domethënë veç një qytet është sa komplet një shtet, edhe numri banorëve është shumë I madh, domethënë numëron mbi 8 milion banor, kështu që ka shumë trafik, ka shumë njerëz, po dhe ka shumë gjallëri. Ajo mu që më ka pëlqyer më shumë në Riad është siguria, domethënë e kam pas se njerëzit janë shumë të sigurt, pastaj mikpritjat që e bëjnë këto. Për shkakun se që kur erdha në fillim, 2 vitet e para fillova me një akademi të Kur'anit. Aty ishte akademi për arabe, për saudiane, domethënë. Po aty e vrejta domethënë atë mikpritjen edhe e gjeta thuajse të njëjtën që I kemi ne në Kosovë, edhe kjo më ka bë me undi si në shtëpinë time. Pastaj gjithashtu ajo që ka vlen me tek është atë trajtimin që na kanë bërë mësimdhënësit. Këtu kam përfundu, domethënë pas 2 viteve të para që isha në Akademinë e Kur'anit, pastaj kalova në Institutin e Gjuhës Arabe pranë Universitetit Mbretit Teod. Edhe domethënë atë trajtimin që neve, se aty është institut vetëm për të huaj, normal. Edhe trajtimin që na kanë bërë mësimdhënësit ka qenë e papërshkrueshme. Edhe unë mësimdhënëse që isha në shtëpi po flas, domethënë merrja shumë nga ato që shqeja te mësimdhënësit e mia. Po, Anita, por Ramazani në Riad, ti tha që është qytet, domethënë qytet, por realisht për ne është si me qenë 4 Kosova. Po, qysh është atmosfera atje në Ramazan? A ka shumë gjallëri apo bjen heshtje? Ka shumë gjallëri. Domethënë fillon që nga një muaj para Ramazanit me këto zbukurime, dekoret që I bëjnë, pastaj shtrohet iftar thuajse në secilën lagje nëse nuk gabohem. Domethënë e gjej një park për shkak të nxehtësisë që ka Riadi, njerëzit këtu I frekuentojnë shumë parqet. Edhe shtrohen iftare, qoftë nëpër xhami, qoftë nëpër ndonjë park, pastaj falet namazi teravih, në 10 net e fundit edhe namazi natës, ka shumë gjallëritive njerëzit nëpër iftar, edhe domethënë edhe ne Kosovar, domethënë kemi raporte shumë të mira me njëri tjetrin edhe domethënë ka shumë gjallëri.
Po, kjo dalja në përparqe kur e përmende, e iftareve, do të thonë, a bëhet për kush dënë me shku, apo janë organizime individuale? Jo, do të thonë shtrohet edhe kush do mundet me marrë pjesë. Okej, sa mirë. Shumë pjesë e bukur. A keni pas rast me dalë në këto iftare ndonjëherë? Jo, unë personalisht jo, po i kam pa kështu nga larg. Aha, okej. Po ju si shqiptar që jeni atje dhe që i keni këtu, do me thonë, raportet, i keni ato miqësit me zveti, a ju bojnë që me plotësu nevojën për vendin? Po, normalisht, shumë. Do me thënë, kur shkojmë në një rreth ku flitet shqip, është ndjenjë tjetër, do me thënë, duket sikur me qenë në Kosovë. Edhe jemi normal falenderuese shumë për këtë pjesë. Po. Anita, atë mungon Kosova gjatë kohës sa je në Riyadh? Po, normalisht. Gurbeti nuk është shumë i vetë, po angazhimet që ne i kemi, pastaj edhe falë Zotit shpesh vim në Kosovë, kështu që të me thonë të behet ajo ndjenja e mungesës. Po. Anita, ka bo përshtypje edhe për shkak se na jemi mësu që zakonisht njerëzit që janë në Arabinë Saudite kanë bëjnë, do me thonë, janë njerëz që kryesisht kanë kualifikim fetar, sheriatik një farë forme. Mirë po, nga kjo që ti e tregove deri tash, do me thonë e kemi kuptu që ti je normalisht besimtare, praktikante e fesë islame, mirë po njëkohësisht e ki një bagazh profesional jo fetar. Mirë po unë e di që edhe bashkëshorti juaj atje punon në ambasadën e Kosovës në Riyadh, nëse nuk jam gabim, apo? Po. Ai përfundoi studimet këtu në Riyadh, në Sheria, edhe tash po punon, do me thënë, ambasadën e Kosovës në Riyadh. Po, a është mbështetje për ju ambasada e Kosovës atje? Më thonë, momentet caktune kur kanë shqiptarët nevojë? Po, normalisht. Është gjithmonë atë. Qysh është për ju me pas burin, për shkak se me punu në një ambasadë nuk është punë e vogël, është diçka, do me thonë, pavarësisht që na e kemi modestinë dhe ka njerë tentojmë disa gjona me i minimizu, pavarësisht sa të mdhaja janë edhe sa të rëndësishme. Qysh është për ju? Është ndjenjë shumë e mirë, për shkak se ka, kur e shte kontributin që jipe, do me thënë, nga ambasada për shqiptarët, është shumë ndjenjë e mirë. Do me thënë, vetë fakti kur shko në ambasadë, t'jepat ndjesi si kur me shku në shtëpi. Sepse e din që është vendi ju, t'janë njerëzit e tu, edhe është vërtet ndjenjë shumë e veçantë. Po. Anita, çka mendon çfarë mendimi kanë njerëzit e Riyadhit për ne si shqiptar? Do me thënë, banorët? Po, banorët, saudiant. Çfarë mendimi, çysh e ke perceptu ti? Çysh mendojnë ata për ne, ose çka mendojnë ata për ne? Po, do me thënë, ata Kosovën e njohin në bazë të neve, do me thënë që jemi shtetas të Kosovës. Po. Edhe do me thënë, në takimet që kam rastit me saudiane, e kam përmend, do me thënë, këtë mikpritjen që i kemi pothuajse të njëjtë, disa prej ushqimeve, do me thënë, i kemi disa tradita të njëjta për shkak se thelbi i shumë gjërave shkon në islam, në fenë islame, dhe do me thënë, aty kam burimin edhe këta edhe ne. Po, Anita, a i ke mësu ushqimet arabe, ato orizat arab, për shkak se dhe të nata është jenë t'njohër? Po, disa prej tyre, po. Okej. Edhe, a ma shumë ju pëlqen juve si familje, juve dhe bashkëshortit ushqimi jonë, tradicional, apo ato ushqimet arabe? Valla me thënë drejtën ushqimi jonë, tradicional i Kosovës. Prap se prap? Ushqimi me cilin jemi rritë. Okej. Po, mirë. Anita, nëse nuk ke diçka me shtu për fund, nëse na ka mbet diçka që ka rëndësi, kisha do që ti me ndo, për ndryshe, unë të falenderoj shumë. Për fund, thaj përket jetës për Riyadhin, ajo që mu m'ka bo me, do me thënë, mu ka duk shumë interesante, ka qenë fakti që këtu njerëzit esin shumë pak. Ecin pak? Edhe do me thënë, esin shumë pak, do me thënë, edhe nëse në fillim kur erdha dhe bënim plan me shumë park për me edhe deri te park, shkoni me makinë. Edhe kjo ishte një paradoks shumë i madh, do me thënë.
me llogaritën Kosovë të hapat i bëjmë gjatë ditës. Merr jad, domethënë kjo është ajo që na mungon, domethënë prej gjanave që kanë Kosovë. Po. Anita, realisht po më bën përshtypje se po më ndërlidhet e kom pas, domethënë emisionin e kaluar të muslimanet në përbot, një vajzë e cila punonte dhe jetonte në Doha të Katarit. Ajo pak a shumë e tha, jo komplet të njëjtën, mirë po tha që fëmijët atje, për shkak se da ishte mësimdhënëse në një shkollë ndërkombëtare, edhe tha që fëmijët atje, tha funksionojnë, do thotë gjithçka nuk kalojnë sfida. Absolutisht, do më thonë gjithçka e kanë shumë të gatshme. Nuk kanë sfida as shkuarje në shkollë, nuk e kanë sfidë për shembull me shku në këmbë. Gjithçka mirë, po realisht po më duket pak është e mirë deri në një nivel. Po. Për shkak se ecja është në dobinë tonë. Normalisht, po. Domethënë, kjo është, për afërsisht mendoj që edhe atje është e njëjta sikur në Riyadh, sepse fëmijët sa unë kam pa, domethënë i dërgojnë në shkollë me makina. Po. Kërkush nuk hec, domethënë. Nuk shkojnë si shkojmë ne në Kosovë, qoftë me transport publik ose diçka e ngjashme. Deri tani nuk kam pa. Po. Anita, ishte shumë kënaqësi, u kënaqa shumë me ty, realisht. Kënaqësia ishte e mia, faleminderit shumë Lera. Faleminderit ty, Allahu të rujtë e inshallah shihemi herëve tjera. Amin. Faleminderit, Allahu na bashkoft në punë të hajrit. Faleminderit shumë Lera. Amin. Selam aleikum, çdo të mirë. Aleikum selam, ton. Shikues të nderuar, faleminderit shumë që ndoqët edhe këtë emision të muslimaneve në përbot. Mirupafshim në emisionin e radhës.